Fenomenin mbreslënës i rufeve vulkanike. Pak ditë më parë, vulkani në malin Ibu në Indonezi shpërtheu dy herë brenda ditës, duke lëshuar në ajër lavë gur e hi vulkanik që mbuloi qiellin. Në mesin e shpërthimit të fuqishëm, shumë persona u bën dëshmitar të rufeve që mbështollon zonën përreth lavës së dal nga krateri. Tre javë më parë, njëti skenari kapur në kamera, veç se kësaj herë në një tjetër kontinent. Shumë qytetarë filmuan momentin kur vulkani Del Fuego shpërtheu në Guatemala, Amerikën Qendrore, ndërsa rufet goditën fuqishëm zonën përreth shpërthimit vulkanik. Si ndodhin rufet vulkanike? Për të kuptuar shkaqet e këtij fenomeni që ndjell frikë dhe njëkohësisht mbresa, shkencëtarëve u janë dashur shumë vite. Në tërësi, rufet vulkanike ndodhin në dy forma. Së pari gjatë fillimit të një shpërthimi vulkanik, në prezencë të hirit që del së bashku me lavën dhe gurët e vulkanit. Përplasja e shpejtë dhe e furishme e grimcave të hirit me njëra tjetrën arrin të gjenerojë elektricitet statik të mjaftueshëm për të shkaktuar vetëtima. Forma e dytë e krijimit të rufeve vulkanike ndodh në qiell, në një lartësi prej 7 deri 12 kilometra, ndërsa shtëllungat e hirit të avullit të ujit ngrihen lart nga forca shpërthyese e vulkanit. Akulli fillon të formohet në shtresat në lartësitë më të mëdha, një proces i njohur si ngarkimi përmes akullit. Nga atje në lartësi 7 deri 12 kilometra, rufeja formohet në të njëjtën mënyrë siç e njohim rëndom. Kristalet e akullit përplasen duke krijuar një ngarkesë elektrike të mjaftueshme për të prodhuar vetëtimën.